Dhjetra banor dhe ish banor të zonës Madheshit dhe zonës për rreth në mat dolën në protest këtë të hën kundër ndërtimit të hidrocentralit me po të njëjtin emër, Hec Madhesh, firma private, po planifikon të fusë në tuba lumin lunre dhe i gefundit e lumit të matit, i cili derdhet në liçenin e Shkëpetit. Banorët kanë hedhur akuza ndaj kryetarit të bashkisë së matit Agron Malaj, pasi sipas tyre, së bashku me vëllain me ndërtimin e këtij heci, po merruin që për ta është e vetmja mundësi për të jetuar. Familja ime ka 15 dylim tokë aty, po nga 15 kanë dhe tjertë, kushënjt e mi, për të cilat, ne po bëjmë gjithë shka që t'i vadisim. Me po shpenzojmë, po, pa interes për thjesht, po ne po i majmë, sepse është trashgimi, është i diçka që na kalon të partanë. Nuk kena asë i lojnime nga bashkia, asë edhe një lojnime, për kundrazi. Një mundësi që kemi për vaditje në krah, si që është prej lundres në të krah, kena një mundësi vaditje të lirshme, pa kosto, ajdon me marë, me fut në hece. Këtë ujë do në me bo hecë për vete, për familjen e vetë. Ka kriju dhe po bën gjithë shka, gjdo loj manipulimi, të cilat ne jena drejtu drejtsis për manipulime që janë bo, sepse janë të kapshme, janë bënë mu. Ka fut emra të cilat nuk egzistojnë në fshatin tonë, nuk janë nga fshati fare, janë budnis bashkis. I ka fut në emra aty, nuk ka se si më përfajsojnë mu, nuk kanë se si ata ti dalin për zotë të kostime. Që kam trashgu me brez pas brezi. Në të pru që ajzotnia pretendon për me ndërtu, hetë se s'ka shanset me ndërtu, pretendon, kanë egzistu 10 mullin. 10 mullin, është kori katuni. Ne do vazhdojmë me protesta pajësore, ne i na drejtu drejtsis, ne i kena bo kalzim në spak për shkeljet, imi drejtu gjukatave, vazhdojmë proceset gjysore, do t'i vazhdojmë proceset gjysore, deri në pikën e fuj, deri sa gjejmë ne, të gjejmë të drejtën tonë. Këta duan me në morë pikën e ujtë, se këta nuk kanë bënë shef me ne, se shqit ujtë kanë morë, se hidrocentralin e ullë që së bjetë Shkëpetit. Ato veç duan me morë, po pasohë për veti. Këta ne në thajnë me tokë, me shpi, me mlenje, me kretë. Këta, unë nuk e di pse vinë e rrenë disa për të pasohë për veti, nuk vinë me në ullë me poplin, me bisedue, 7.000 duan me bënë të i fshati me kitë ujtë si morë. Këto veç du me e dëmtuje, ekonomisht e moralisht. Në, kemi bon shif, 50 djetë kemi bon shif më qëtë konë. Ja dham i drashëntali, i dham tokën, po nga ka shpërbli. Nga ka dham pojë, nga ka dham tokën, nga ka bon shpijet aqe. Unë, për veti, i kërkuj Agron Malës, të lutën, të vjetë takuje me fshatarët, për me bon gjate, me bon vendësim, për me bon një turizme, një gjanë. Jo me bon gjanë, kota me në amon pek në utë me në tha, familjarisht. Komuniteti kësaj zone shpreti vendosur për të vijuar rezistencën me qëllim mbrojtjen e territorit ku ata kanë ndërtuar jetën.